Në Shkodër është përkujtuar 25 vjetori i rihapjes së xhamisë së Plumbit, xhamia e parë rihapur pas rrëzimit të regjimit komunist. Aktiviteti u zhvillua në teatrin Migjeni, ku kreu i komunitetit musliman shqiptar mbajti një fjalim ku ngushëlloi edhe për viktimat e sulmit terrorist në Paris. Komuniteti musliman i Shqipërisë i dënon të binshëm aktet e terrorit kudo që ndodhen. Në Siri, Irak, Liban, Palestinë dhe së fundi në Francë. Askush nuk ka të drejtë në emër të çfarëdo ideologjie të marrë jetën e njeriu që ja ka falë Zotit. Mbi të gjitha, askush s'ka të drejtë që të atashoj terrorin me fen e paqes fen islame. Jo në emër të muslimanëve, jo në emrin tonë. Ne nuk është mirë që të mallkojnë muslimanët, por në qoftë se duhet të bëjmë një mallkim, duhet mallkuar të gjitha ato persona që kryejnë akte terroriste dhe mbi të gjitha ata persona që përdorin terroristët për veprat e tyre të liga dhe qëllimet e tyre keqdasë. Së fundi me lejonin të lutem Zotit që të na sjellë paqe, mirësi, qetësi dhe begati kudo në botë. Edhe një herë paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të gjithë ju. Hapja e xhamisë së Plumbit është bërë pak ditë pas meshës së parë në varrezat e Ermailit në Shkodër dhe në të morën pjesë më mira qytetarë të Shkodrës, jo vetëm të besimit islam. Oratorët në këtë event vunë në dukje pikërisht bashkëtesën mes anëtarëve të komuniteteve të ndryshme fetare në qytetin e Shkodrës.